Saranda duket se po nis një sezon turistik të mbarë, nisur nga prezenca e lartë e pushuesve gjatë muajve të pranverës. Por, prej vitesh, industria turizmit po përballet me vështirësit për të gjetur punëtor në sektorin e shërbimit. Shkak për këtë është bërë largimi i të rinjve dhe shtimi i kapaciteteve turistike. Problemi i punësimit është një problem që nuk është i vjetshëm. Ka 3-4 vjet që ka filluar që është vështirësuar. Një pjesë e specialistëve që ka Saranda në guzhinë dhe në shërbimi kanë ikur në Perëndim. Njëkohësisht ka rritje të turizmit, duhen shtuar kapacitetet, duhet shtuar shërbimi. Ky fakt i detyron operatorët turistik që stafin sezonal të kërkojnë jashtë Sarande dhe me kosto më të larta për shkak edhe të akomodimit të tyre. Shumë nga këta specialistë të shërbimeve dhe të kuzhinave largohen nga qytetet e tyre dhe zbresin në Bregdet. Dhe ky është një avantazh që ne e shfrytëzojmë dhe arrim që të plotësojmë nevoja tona. Jemi të detyruar që t'i akomodojmë. Kemi marrë banesa, i kemi strehuar, pagesat për shërbimet kanë kaluar, besoj nivel, standarde evropian janë gjithë, nuk besoj se do ketë në vend poshtë 1000 euro që mundet të paguajmë. Për të vështirësive në gjetjen e stafit të kualifikuar, Saranda këtë vit i ka marrë impulset për një sezon të mbarë më herët se vitet e shkuara. E veçanta është si vjet që sezoni turistik ka filluar një muaj përpara. Nuk po them që është 100% në kapacitet, por ka filluar mirë. Nuk ka bërë 30-40%. Ka patur spanjoll, ka patur grek, italian kanë filluar të vinë, jo në masë si në muajin gusht. Nordikët si gjithmonë pjesë e Sarandës, ata nuk largojnë. Operatorët në Sarandë janë optimistë që ky vit turistik do të vendosë rekorde të reja përsa i përket numrit të pushuesve.